Lavdi emrit të Zotit. Le të shojmë tek mbretërit 1. Tek mbretërit 1. Në gabaun Zoti i doli në ëndër. Salomoni e donte Zotin dhe respektonte statutet e Davidit, atit të tij. Megjithatë ai ofronte flime dhe diçtet e mia në vendet e larta. Mbreti shkoi në Gabaon për të ofruar flime sepse ky ishte vendi i lartë më rëndësishëm dhe mbi këtë altar Salomoni afroi 1000 holokauste. Në Gabaon Zoti doli në ëndër natën Salomonit. Perëndia i tha: "Kërko ç'të duash dhe unë do t'a jap." Salomoni u përgjigj: "Ti ke treguar një dashamirësi të madhe ndaj shërbëtorit tën David, ati tim, sepse ai ecte para teje me besnikëri, me drejtësi dhe me zemër të pastër ndaj teje. Ti ke vazhduar të shfaqesh ndaj tij këtë dashamirësi të madhe dhe i ke dhënë një birë që të ulet mbi fronin e tij, siç po ndodh sot. Tani o Zot Perëndia im, ti ke bërë të mbretëroj shërbëtorit në vend të Davidit, ati tim, por unë jam vetëm një fëmijë dhe nuk di si të sillem. Përveç kësaj, shërbëtorit është në një popull i madh, tepër i shumë për të numëruar dhe llogaritur. Jevi pra shërbëtorit tënd një zemër të zgjuar në mënyrë të që të administratoj drejtsinë për popullin tënd dhe të dalloj të mirën nga e keqja. Kush në fakt mund të administrojë drejtsinë për popullin tënd kaq të madh?" I pëlqeu Perëndisë që Salomoni bëri këtë kërkesë. Atëherë Perëndia i tha: "Me qenë se kërkove këtë dhe nuk kërkove për vete as jetë të gjatë, as pasuri, as vdekjen e armiqve të tu, por ke kërkuar zgjuarësi për të kuptuar atë që është drejt, ja, unë po bëj ata që ti ke kërkuar, po të jap një zemër të urtë dhe të zgjuar, sa nuk ka pasur asnjëri para teje dhe nuk ka për të dalë askush si ti mbas teje. Po të jap edhe ata që nuk ke kërkuar pasuri dhe lavdi, kështu që midis mbretërve nuk do të ketë asnjë si ti për të gjitha ditët e jetës sate. Në rast se ti ecën në rrugët e mia duke ju bindur statuteve dhe urdhërimeve të mia, ashtu si bëri Davidi aty, unë kam për të zgjatur ditët e tua." Salomoni u zgjua dhe ja ishte në endër. Atëhera jo këthyë në Jeruzalem u praqit par arkës së beslidhës të Zotit, ofreu lakëuse dhe flime falenderimi dhe shtoi një banket për tërë shërbëtorët e tij. Amin. Fjala e Perëndisë u realizua. Salomoni është mbret. Nuk është me biri i pari mbretit, nuk është e natyrshme që ai që nuk është biri i pari mbretit të jetë mbret, por ja që Zoti Perëndia donte që mbret të ishte Salomoni pas Davidit. Nuk do të merremi tani se përse, për ja që Zoti Salomonin donte. Dhe fjala e Perëndisë gjithmonë përmbushet. Nuk ka ditë, nuk ka moment që të mos e ketë thënë Zoti dhe të mos jetë bërë. Dhe Salomoni është mbret. Dhe Salomoni gjendet në një gjendje, do të thonim si në ëndër. Nuk e din se çfarë të bëj, nuk e din se si të qëndroj, nuk din se si të ecë, por ja që ndodh në jetën e tij një diçka e panatyrshme. U bë mbret. Dhe vëllezër të dashur, shpeshherë, ose jo shpeshherë, po ka ndodhur kjo të çdo njeri nga ne. Erdhi Krishti në jetën tonë, na shpëtoi, na bëri njerëz të tjerë dhe nuk e dimë se si të ecim. Nuk dimë se ç'është ajo që përpara nesh, që është përpara nesh. Është një jetë e ndryshme. Salomoni u bë mbret, kurse ne jemi mbretër dhe priftërin të shumë të lartit. Nuk e kuptojmë dot këtë shpeshherë. Dhe unë nuk e kuptoja shpeshherë këtë. Isha bir i Perëndisë, jam, isha mbret i dhe prift i shumë të lartit. Por ja që vëllezër duke lexuar sot këtë, Zoti erdhi dhe preku zemrën time veçanërisht, sepse dallova se Salomoni ishte bashkë me Zotin dhe gjithmonë luftonte ndaj zemrës së tij. U mundonte të kuptonte se çfarë ndodh dhe se si duhet të qëndronte, se si duhet të ecte në rrugën në të cilën Perëndia kishte hapur për te. Nuk ishte një diçka e rastësishme, ishte mbret
i popullit të zgjedhur të Perëndis. Ishte i popullit të Perëndis, popull i panumëruar, popull i madh, pra, ku ky Solomoni nuk bënte dot gjë. Jemi bijë të Perëndis dhe shpesh herë nuk e dimë se ç'është kjo. Dhe shpesh herë nuk e kuptojmë dot se çfarë don Zoti nga ne. E dimë se Zoti e ka dhënë fjalën e tij. Dhjatën e re dhe dhjatën e vjetër, por shpesh herë nuk e kuptojmë se çfarë don Zoti nga ne. Fjala e Perëndis, vëllezër, nuk na është dhënë për ta mësuar. Krishti nuk erdhi në tokë, nuk u krijua dhe nuk u bën shpëtimtari jon për ta njoftur ne këtë, ose fjala e Zotit nuk është një shkollë ose një universitet, por fjala e Perëndis është dhënë nga Perëndia atë për ta jetuar. Sikurse edhe Solomoni, i cili u bë mbret për të jetuar atë që Zoti i kërkoi të bënte. Dhe Krishti dha jetën e tij vdiç për ne, u ringjall që të jetojmë ne bashkë me te. Është pak ndryshe që të njohë dikën, që të kemë marrëdhënie të mira me te, dhe është diçka tjetër marrëdhënia që kam unë me gruan time. Tjetër kjo dhe tjetër tjetra. Këtë tjetër kjo. Unë me gruan time jemi në një shtëpi, jemi të dy një trup i vetëm, dhe jemi, falenderoj Zotin për këtë, jemi pak ndryshe, një vëlla, një shok, një miki jemi, që të kemi të njëjtën frymë, do të thoja, por ja që nuk jemi njësoj një trup. Dhe Krishti, vëllezër të dashur, don që këtë ugjill ta jetojmë, sepse vetëm në qoftë se do ta jetojmë, do të mund ta kuptojmë se ç'është kjo rrugë e re që Zoti na ka dhënë. Se ç'është ajo që presim dhe ç'është qielli. Çfarë është momenti i rrëmbimit të kishës? Në qoftë vetëm në qoftë se jemi një, në qoftë se vetëm Krishti banon në ne, vetëm në qoftë se ne ulemi dhe zvoglohemi dhe Krishti është me ne, atëhere mund ta kuptojmë. Dhe qelsi që t'ja arrim kësaj, ashtu si kur e bën edhe Solomoni, është një. Është zemra jonë. Zemra e Solomonit. Zemra Solomonit lufton të gjithnjë me Solomonin. Lufton të dhe donte të qëndron të Solomoni në dëshirën e Perëndis. Kur baba i ti Davidi, baba i Solomonit, i dha disa këshilla dhe i thot, ti përforcohu, bëhu si burr, ruaj urdhrat e Zotit tënd, ec në rrugët e Zotit duke zbatuar dekretet e tij dhe gjykimet e tij. Pra e porosit i jati. Këta ishin këshillat e Davidit te babait të Solomonit, duke thënë ruaj urdhrat e Zotit, qëndro në dëshirën e Perëndis në mënyrë që të kesh një jetë të gjatë dhe bekuar. Dhe këta fjalë, vëllezër të dashur, ishin në zemrën e Solomonit. Dhe këta fjalë janë edhe tani në zemrën time. Qëndro në fjalën e Zotit. Se vetëm në qoftë se do ta ulim, mposhtim zemrën tonë, vetëm kur të mundemi ta vendosim larg dëshirës së Perëndis zemrën tonë, se Krishti, dhe ta bëjmë zemrën tonë që të jetojë e Krishtin në te, atëherë vëllezër bëhen gjërat e tjera. Solomoni shkoi dhe flijoi 1000 holokauste për Perëndia, vëllezër të dashur, nuk ka nevojë për 1000, për 2000 apo për 50000 holokauste. Zoti atë që shikonte në zemrën e Solomonit ishte respekti që kishte për te. Dhe atë që shikon Krishti tek ne, tek çdo njeri nga ne, është se çfarë ka zemra jon. Ka respekt që zemra jon për ata që Zoti na ka dhënë. Ka gëzim zemra jon, është mbushur zemra jon me frymën e shenjtë, banon Krishti në zemrën ton, apo një pjesë e zemrës son nuk i përket Krishti, por na përket neve. Vëllezër të dashur, kur Krishti kënaqet me bijtë dhe bijat e tij, atëherë vjen Krishti dhe thot, çfarë don të të bëj? Çfarë don të të jap? Unë dua Zotit të ma thojë se çfarë don të të jap. Por, kur të vijë Zotit me pyesë se çfarë don, çfarë do të gjeje Zoti në zemrën time? Do të gjeje një farise apo një tragambledhës? Do të gjeje një njeri të porulur që don Krishtin? Do të gjeje një njeri që don të qëndrojë në dëshirën e Perëndis? Apo do të gjeje një farise? Këtë do të gjeje. Do të gjeje
ata që ishin kryqëzuar me Krishtin, njërin e të majtë dhe tjetrin e të djathtë, njëri që shkoi në paraqes me të apo tjetri që nuk e pranoi Krishtin. Krishti kënaqet t'ju thoj fëmijëve të tij se çfarë dën të bëjnë dhe Zoti dën të jap. Është një atë i mirë, dën t'i mbushë fëmijët e tij me dhuratat e tij, të çdo njëri nga ne dën të na jap. Por vallë, mos jam unë ai që pengoj të na japë të gjitha këta. Vëllezër të dashur, Salomoni u gjend në këtë pyetje, duke thënë, çfarë don të bëj, dhe falenderojmë Zotin, si i tha Zotit, unë jam fëmijë në mosh, por ti o Zot, me qenë se me vendose për të jetuar në një jetë të re, me bërë një mbret të këtij populli të panu, të shumë në numër, dhe thot, më jep një zemër të zgjuar, dhe vëllezër, me të vërtet, unë e dua një zemër të tillë. Dua një zemër që të kuptoj çdo fjalë, të kuptoj çdo fjalë, që të mund të zgjedh të mirë dhe të keqen, të njoh ç'është e mira dhe ç'është e keqja, dhe ç'është e përkryera. Dua një zemër që të thotë, o Zot, nuk dua gjë tjetër përveç mbretërisë sate dhe drejtësisë sate, o Zot. Dhe ajo që pyet Solomoni, që dha përgjigjen e Solomoni, është urdhëri që kemi në dhjatën e re, që na thot, kërkoni përpara së gjithash mbretërinë qellore dhe drejtsinë e tij, dhe të gjitha të tjerat, të gjitha të tjerat, ma cilat të gjitha të tjerat, të gjitha do të mund të Solomonin të kishte kërkuar, armiqtë e tij, të çlirojnë nga armiqtë e tij, sa bukur të kishte disa vjet që do të mbretërente pa asnjë lloj problemi, pa luftra në mbretërinë e tij, pa patur armiq, do të ishte i qetë. Jo, vëllezër dhe motra, të gjitha të tjera, thot Zoti, do t'ju jepen. Dhe Zoti jo në thot, nga që në më kërkove këtë gjë, nga që më kërkove një zemër të zgjuar, do më thënë një zemër që t'i thot amin fjalesime, që të dojt dëshirat e mija, pra te edhe unë, do t'a jap një zemër të til, do t'a jap edhe ata që më kërkove, por nga që unë jam një atë që me pëlqen për të dhenë, dhe të japë edhe ata që nuk me kërkove. Dhe nga që unë e di se ti ke nevoj për ta, dhe të të japë të gjitha. Të gjitha dhe të japë, Solomon. Por vëlezër, Solomoni kishte një premtim të shumë të bukur, dhe në gjithë premtim ka në qoftëse. Pra është një në qoftëse. Nuk është një diçka, dhe më thënë, e mbaruar, dhe më thënë, nga që i thojnë Solomon, dhe të shkoj në mbretërinë e qiellit, nuk është nga që unë jam andoni, dhe të shkoj në mbretërinë qiellore, por ka në qoftëse. Dhe kjo në qoftëse, është një qeles, në qoftëse dhe të ecim në rrugën që dënë Zoti, dhe ashtu si kurse dënë Zoti. Musta harrem Samsonin, si arriti Samsoni, në momenti që Zoti flet, Zoti Solomonit e gjend në atë pozicion sikur duhet. Dhe prate Perëndisi pëlqen dhe prate Zoti e bekon Solomonin. Por vallë, nesër do të jemi tillë. Nesër do të kemi një zemër një lloj më të sotshmen. Nesër pozicioni im do të jetë në atë vend që duhet. Mos të harrojmë Saulin. Se si vazhdoi Sauli, mbreti Saul, dhe se si ishte i thirrur dhe i zgjedhur nga Zoti dhe se si mbaroi. Vallë do të jem, sikur se më donë Zoti, lutja ime, vëllezër të dashur, sonte në këtë darkë, është kjo. Kur të vish, o Zot, të më kërkosh, të më gjesh në dhomzën time të lutjes, dhe të lutem, o Zot, të më gjesh çdo ditë që të jem ashtu sikur se më donë ti. Dhe shikoni, vëllezër të dashur, se sikur e thot në paragrafin e 14, Zoti tek Solomoni, është shumë afër asaj që Davidi i tha Solomonit. Pra, në rast se ti jetë në rrugët e mia, duke ju bindur statutet dhe urdhërimet e mia, ashtu si bëri Davidi atyt, atëherë dhe vetëm atëherë do të zgjas ditët e tua. Falenderojmë Perëndin, sepse Zoti na don. Dhe na thot Zoti, na tregon rrugën e bekimit, na shfaq, sikur se njerëzit vendosin në rrugë,
shenje të ndryshme dhe thot një me në tabelave këtu ka gropa, këtu ka kthes. Vjen Zoti për të vendosur këta shenja. I ka të gjitha shenjat, por mjafton që ne të kemi sytë e hapur. Mjafton që ne të kemi një zemër të qartë dhe të kuptojmë dhe të mos drejtohemi në rrugën që të drejtojnë në rrugën e humbjes, por të dalojmë me kujdes se çfarë ndodh rreth të qarkë. Të studiojmë fjallën e Zotit dhe të jemi shumë serioz me atë që donë Zotit, sepse Zotit donë të na bekoj. Zotit donë të na bekoj. Zotit donë të bej veprën e ti. Dhe kërkon zemrat e njerëzve, na kërkon ne që të na japë atë që kemi të nevojshme, të na japë paqen e shpirtit tonë. Solomon i vëllezër, i bëri të gjitha këta dhe Zoti e bekoi. Dhe kur u kthye në Jeruzalem, fill shkoi tek dhe bëri holokauste dhe u gjend në problemin e parë. Vjen Zoti për të shfaqur popullit të tij diturinë që ka ky njeri. E dim, është një rast i njohur për ne, ku dy nenat kishin dy fëmijë dhe njëri i vdiq për këtë në të dy vet. Dhe vjen fill Zoti për të shfaqur shërbëtorin e tij, për të shfaqur dhe për të prezantuar përpara popullit të zgjedhurin e tij. Vëllezër të dashur, Zoti të na jap një zemër të tillë. Sot në këtë darkë, Zoti të na japë një zemër të tillë në lutje që të na bekojë.